ankth se çfarë do ndodh me 15 mars. Në këtë ditë disa studentët serb po thonë se do organizohet tubimi më i madh ndonjëherë kundër korrupsionit që në kupton kundër regjimit të presidentit Aleksandar Vučić. A do të rrëzohet Vučić nesër? Përfundimisht do flasim në këtë blok me të ftuar në studio dhe lidhje live. Besnik Tahiri, faleminderit që je këtu sot. Mirë se gjej, faleminderit. Grazie të kemi. Luzi Veliu, faleminderit gjithashtu. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Dhe avokati i nderuar Spartak Ngjela, mirë se vjen i nderuar. Mirëdita. Atëre, zotë Ngjela, si e keni parë ju gjithë këtë, në fakt të që po ndodh në Serbi? Unë nis nga shembja dhe ka tragjedinë në Novi Sad, nuk ka të ndalur, nesër është paralajmëruar tubimi më i madh ndonjëherë i mbajtur atje. Po, nuk janë gjëra të shkëputura. Duhet të kuptojmë ka një krizë serbe në gjithë Serbinë. Nga ka ardhur, ata e kanë kapur, e dinë nga vjen kjo rjedhoj. Te ka krijuar pavarësia e Kosovës. Ata e kanë ditur në shekuj këtë. Një nga arsyet kryesore që ata e kanë pushtuar atë vend, janë sjellë në mënyrë barbare, kanë mund të kenë eliminuar fizikisht mbi 500-600.000 shqiptarë gjatë kohës që kanë sunduar, por tani e humbën. Ata ende mendojnë që do ta marrin dhe nuk është problemi se nuk e dinë që s'është tokë e tyre. Nuk është problemi që se dinë që ata janë shqiptarë dhe jo serbë. Atëherë pyetja është ç'a duan. I krijon krizë. E gjithë Serbia ka ecur edhe në kohën e Jugosllavisë. Ka ecur në zhvillimin e saj duke shfrytzuar punën dhe burimet e Kosovës. Tani ka humbur dhe shikoni që është në krizë. Kriza do vazhdoj, por ne ende nuk po dim ç'do bëjnë dy shtete shqiptare që janë sot në Ballkanin Perëndimor. Përpara se dalim tek shtetet shqiptare, zotin Ngjela, ju thoni se arsyeja e vërtetë e kësaj që po ndodh në Serbi është Kosova? Është largimi i Kosovës, po. Pse? Ja t'ju shpjegoj. Se nuk është vetëm një humbje materiale ose ekonomike. I ka krijuar shqetësim psikik. E të gjithë pushtetit të Serbisë, të Beogradit. E dini pse? Po Beogradi, domethënë, kjo Serbia është ngritur mbi territore pushtuese. I ka pushtuar të tëra. Gjithë Serbia ka qenë një principat e vogël në Beograd. Dhe ka marrë gjithë të territor dhe të gjithë territorin e ka marrë nga Arbëria, e ka marrë shqiptarëve. Jo vetë, por mendimin e Rusisë. Tani erdhi koha që po e humbet territorin dhe humbi një pjesë të mirë të tij. Po çka do të humbas më shumë? Kjo e ka dëmtuar. Urdhë? Çka do të humbas më shumë nga territoret e saj? Nuk e di çfarë do humbasi, se pastaj flasim për fantazi, po humbi pjesën kryesore të botës shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Dhe ajo tani ka frikë nga bota shqiptare në Ballkanin Perëndimor si bashkim, se është një shtet i tretë shqiptar që ende nuk po formohet, por që të gjithë e kanë frikë, që është Maqedonia e Veriut. Pastaj, kjo ka krijuar tension edhe në Greqi. E mbani mend që Rama shkoi në Greqi dhe foli për çamërinë? Po. Se nga koka e kish? Ja kërkoi suvrefugjia. Pra, Shqipëria është duke u riformuar brenda territoreve dhe popullit të saj shqiptar. Të shikojmë se si do eci. Deri tani thash janë 2 shtete, bile janë 3 shtete, se edhe Maqedonia e Veriut një shtet shqiptar është. Pavarësisht që bullgarët atje ende nuk po e marrin pjesën e vet. Në qoftë se bullgarit do ta marrin Maqedoninë, ata bullgarë janë, dhe ka filluar lëvizja e tyre underground, në dhe, të shohim, atëre do shikojmë se mund na krijohet një bashkim midis Kosovës edhe Maqedonisë Veriut. Domethënë pjesën shqiptare të Maqedonisë. Dhe a do të shqiptarët ta përdorin këtë momentum politik që po ndodh në Serbi për ta fuqizuar veten, meqense ai ka vëmendjen tek problemet e tij? Nuk e di. Do ta shikojmë hap pas hapi.
deri tani nuk kanë qenë agresiv shqiptarët. Me përjashtim të UÇK-s, që ishte një vlerë e madhe kombëtare, ajo është vlera më e madhe kombëtare pas luftës së dytë botërore. Për shqiptarët po flasim. Ajo është vlerë historike që nuk do shuhet asnjëherë. Dhe nxori shtetin tjetër shqiptar që është 2 milion banor. Pra, gjithë historia e Shqipërisë, që nga rilindja dhe deri në ditët e sotme kur Kosova u çlirua, atje ka qenë mbështet. Tek pushtimi i territoreve shqiptare nga slavët. Ajo është rilindja jonë kombëtare, ta dini. Pra, çështja është edhe vazhdimi i mtutje, bile edhe regjimi komunist bëri ashtu propagandë të madhe për Kosovën, ju e dini. Enver Hoxha ishte një tiran këtu në Shqipëri, natyrisht që ka humbur vlerën, por bëri dhe ai bëri atë punën e vet në funksion të krijimit të UÇK-s dhe të lëvizjes Kosovës për çlirimin e Kosovës. Mirë, zoti Xhela, nëse jemi duke jetuar në këtë epokën e shqiptarëve, se na kishit thënë që ditë të mira i presin shqiptarët dhe më që përmendim pra një bashkim të mundshëm, si e parasheh ju, si e parashini ju zoti Xhela, kur mund ndodh ajo? Nëse ka bashkimi midis kujt, midis Kosovës edhe Maqedonisë Veriut apo Shqipëri-Kosovë? Ju e shihni më të mundshme me Maqedoninë Veriut, po cila që të jetë? I gjithë bashkimi duhet bërë. Shikoni t'ju them një gjë. Se shqiptarët janë në pakic. Jo në pakic si numër, por s'kemi ne aleatë të mëdhenj. Kemi vetëm Amerikën, por në këto momente të Trumpit ka një zbeje, sepse ai jo se është kundër Shqipërisë, po po krijon një politikë të re. Por gjithsesi duhet të kuptojmë një gjë, që duhet të krijojmë pan-shqiptarinë, ose gjithë shqiptarinë me lëvizje të rregullt të tre shteteve tanë. E bëjmë dot, po deri tani ujërat janë të vakta për të mos thënë të ftohta. Mirë, zoti Xhela, i kthejmë edhe një pyetje fare të fund për situatën në Serbi. Të dyja palët edhe protestuesit po akuzojnë pushtetin, por edhe pushteti protestuesit se duan luftë civile. E shihni të mundshme një gjë të tillë? Nuk e di do ketë apo s'do ketë luftë civile, por konflikti i brendshëm është i madh. Nuk pranohet më Vučić. E dini pse? Se nuk është problemi se i kanë rënë aksionet Vučićit. Vučić është filozofia politike e atij pronarit ti, është e Miloševićit. Pra pyetja bëhet, ra Miloševićizmi në Serbi? Ra Miloševići? Po të bie Miloševići, bie edhe Vučići. Dhe shenjat janë që progresi i tyre po kërkon tjetër lëvizje. Të shikojmë se si do ecën, se deri tani nuk është shumë e qartë çfarë kërkojnë. Çfarë lloj nacionalizmi është? Është nacionalizmi ndryshëm nga i Miloševićit, apo është një nacionalizëm patriotik që ka hapësira perëndimore, krejt perëndimore? Sepse ajo filozofia e Miloševićit është lindore, shkon te Rusia, nuk shkon te Perëndim. Atëherë pyetja bëhet, do fitojnë forcat perëndimore në Serbi, se ata po e bëjnë televizje? Po. Të shohim. Mirë, zoti Xhela, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Edhe unë ju falenderoj, mirupafshim. Urime dita verës. Edhe ti gjithashtu, edhe ju gjithashtu. Faleminderit shumë. Pra ishim këtu bashkë në komunikim me avokatin Spartak Xhela. Kthehemi me Besnik Tahirin për të folur për atë që e pret Serbi në fakt nesër me 15 mars. Është paralajmëruar si një nga tubimet më të mëdha, më the paraprakisht sepse natyrisht përcjell edhe mediat konstruktive serbe se çka shkruajnë për situatën atje, që Beogradi është i rrethuar tashmë dhe Vučić do ndjerë ushtrin sërish. Në fakt po më fola me disa njerëz të cilët veç janë atje, që janë analistë ndryshëm edhe studiues të sigurisë, me të cilët kemi raporte profesionale dhe thanë që vërtet është Beogradi në rrethim për shkak se momentalisht ma shumë se 100 traktor kanë ardhur para presidencës, do të thotë para zyrës së Vučićit në Beograd. Ata janë si mbrojtje e gjallë e atyre studentëve, në thonjza studentëve, të cilët po e mbrojnë Vučićin dhe po thonë se duhet të kthehen
do thot në mësime, do t'i ndjekin mësimet përkundër kësaj masës së madhe të cilët e kanë ndërprerë mësimin tash e 4 muaj, do thot prej 1 nëntorit. I ka kushtëzuar edhe me humbjen e vitit akademik, apo jo? Ju ka hequr të gjithve profesorëve që përkrahin do thot këto protesta masive, u ka hequr gjysmën e pagës dhe ka edhe persekutime tjera, por paga nuk është kurrë, duke e pasi me çfarë persekutime është përballën këta profesorët, studentët, familjet e tyre, kështu me radhë, prej regjimit Aleksandar Vučić, për shkak se ai po tregon sepse është vërtet, sikur se babai i tij politik, do thotë kryeradikali Vojislav Šešelj. Përpas kësaj është një rast i paprecedent, gati në historinë moderne të Serbisë nuk është parë që sot është mbyll parlamenti hermetikisht, do thotë njeri i gjallë nuk mundet me hy ose me dal nga aty, dhe kryetara e parlamentit sapo njoftoi para pak minutash thatë që parlamenti mbetet hermetikisht i mbyllur nga sot deri të hënën në mëngjes, për shkak se sipas mediave të afërta me Vučićin dhe sipas pushtetarëve janë zbulu shumë video të cilat thonë se po bëhen gati, është kapur pashtu shumë armatim, është konfiskuar brëm në Pančev dhe thuhet se ato janë pjesë, gjitha këto janë rekuizitat të pjesës asaj që do të quhej grushtet dhe siç pretendojnë ata vrasjes së Vučićit. Edhe njerë, se kjo është shumë e rëndësishme. Pushteti akuzon protestuesit se po përgatiten për grushtet dhe gjithashtu kanë sjellur edhe përgjime të studentëve. Në fakt njëra nga partitë opozitare e ka pranuar që ato janë autentike, do thotë ato. Çka thuhet në ato përgjime? Me vërtet kishte bazë për një grushtet? Kishte bazë për grushtet, për shkak se njëna prej studenteve më të famshme në Serbi është Mila Pajić, ajo flet për idenë se çysh do të me e marr për shembull kuvendin e Serbisë, kështu me radhë, për shkak se parashihet që 200.000 plus njerëz nesër në Beograd, mirë po Vučići me sistemin e tij, i cili sonte do ta ketë një adresim urgjent në orën 6 në mbrëmje, me sistemin e tij ka arritur që të krijojë frikën e madhe të njerëzit dhe sepse këtu nuk është punë a bjen Vučići nesër, për shkak se nuk bjen, sepse është sistem shumë i fortë për me ra vetëm me një protestë ose 4 muaj protesta, që përballet duhet edhe më shumë me pas organizim qytetar, ndërkaq në kontekstin e Kosovës, dëgjova avokatin, nuk ka ndryshim. Në kryet aty në studentëve që janë nisë në kam prej Nishit, prej Novi Sadit për me ardhur në Beograd, është flamuri me hartën e Kosovës dhe me atë vullën e... Pra të gjithë serbët mendojnë njësoj për Kosovën, pavarësisht asaj. Dhe me vullën e tyre që thotë se nuk ka dorëzim në aspektin për shkak se serbët pretendojnë që Kosova është pjesë e Serbisë. Dhe përpara se dal tek lulëzimi, me që përmendëm përgjimet dhe supozimet apo akuzat e pushtetit ndaj protestuesve, ka material në këto përgjime se përgatitej vrasja e Vučićit? Po tash e 13 vjet Vučići, do thot nomenklatura e tij gjithmonë flet çdo ditë, mediat e tij janë ato afërta, një herë në javë kanë detyrë pothuajse zyrtare që të flasim për mundësinë e një atentati ndaj tij. Ai që 13 vjet e ushqejnë këtë. E ushqejnë atë dhe e bëjnë me ide të caktuara pse e bëjnë një gjë të tillë, për shkak të arrisin atij famën, të arrisin edhe pushtetin, përmes viktimizimit. Për shkak se kemi folë disa herë. Vučići momentalisht e ka një prej projekteve kryesore, Expo 2027, e cila do të organizohet dhe ku kompanit të lidhura me pushtetin e tij, mafioze, paramafioze dhe parapolitike, janë kompanit të cilat po e bëjnë ndërtimin e krejt stadiumeve, flitet për miliarda e miliarda euro të cilat Serbia do t'i merr si në fond investimeve për të organizuar Expo 2027. Dhe përpos kësaj, tash këta kanë metoda tjera të cilat ndërlidhen me Kosovën. Që 2 ditë, gazeta Radar, që ka burime shumë të forta në strukturat e sigurisë në Serbi, thotë që janë gatshëm, do të thotë strukturat të caktuara janë të gatshme që ta përsërisin Banjskën 2, po jo tash në tokën e Kosovës, por në Serbi, do të thotë në Beograd. Të realizohet një sulm paramilitar i tillë sikur se e kanë bërë në Banjskë. Në cilën zonë do të ndodhte kjo?
Kjo do ndodhte në Beograd, me pa tjetër, për shkak se, e thash, do thot jo në tokën e Kosovës që shë kanë organizuar 24 shtator 2023-ës, mirë po tash në Beograd, për shkak se njerëzit të cilët kanë qenë pjesë e Banjskës, e sulmit paramilitar, dhe njerëzit të cilët kanë qenë policë të Kosovës, të cilët kanë dhënë ndërheqje kur i thiri Beogradin 2022-ën, tash janë në mbrojtje, kemi folë disa herë, janë në mbrojtje të afërt të Vučićit dhe janë të gatshëm gjithçka me bë për me mbrojt ato që të mbetet në pushtet. Prandaj edhe do thotë këto shatora, tenda që janë para presidencës së tij dhe ata studentët që thonë se janë studentë dhe të cilët po paguhen dhe thonë se nuk tërhiqen nga tendat, e bëjnë në funksion të mbajtjes së Vučićit në pushtet, të paktën edhe për 3 vitet e radhës. Mirë, e qartë. Luzim, megjithatë, i thash e pyeta dhe avokatin se të dyja palët akuzojnë njëra tjetrën se duan luftë civile. E shet mundshme që mund ndodhë kjo në Beograd, sepse siç edhe e tham, tash e dim se protestat nuk kanë të ndalur, pavarësisht arsyes fillestare të saj. U nis gjithçka për një tragjedi në Novi Sad dhe sikur po e mban gjallë akoma gjithë këtë turm njerëzish që nesër sipas Besnik Tahirit, nga këto që raportohet, pritet të jenë rreth 200.000 njerëz atje. Po pra, është folë gjatë gjithë javës është folur për një protestë të fuqishme, ndoshta më fuqishme e mbajtur ndonjëherë në Beograd, e cila, si thatë edhe ju më herët, filloi me tragjedinë e Novi Sadit në stacionit autobusëve atje, mirë po ajo ishte vetëm si një pretekst për të filluar me protestat të tilla çfarë tani më ka muaj që janë duke u zhvilluar. Pretekst tjetër kohë disa muaj më vonë ishte edhe një shtëpi e pleqshme që është djegur, por si të që të jetë të gjitha këtu janë përdorur vetëm si pretekst për të ushtruar dhunën dhe për të demonstruar në të gjitha mënyrat e mundshme kundrejt pushtetit autoritar të Vučićit që tashmë sa vite nuk është se po ndryshon në pushtet. Mirë po, do të vi deri te një luftë civile në mes të serbëve, një gjë të tillë, unë nuk e besoj se do të arrijë asnjëherë. Unë mendoj se do të ketë protesta deri në atë shkallë, mirë po, në këtë pikë unë mund të them lirisht se serbët historikisht kanë qenë të kujdesshëm në raste të caktuara që problematikat e tyre të dinë të menaxhojnë dhe të mbyllin brenda institucioneve të tyre dhe asnjëherë të mos eskaloj situata deri në luftë civile. Për fatin e keq të Serbisë, por në këtë rast Kosovës dhe të gjithë rajonit është se edhe përkundër gjithë asaj proteste nuk pritet se nesër pas nesër në pushtet do të vijë një forcë politike që është më progresiste, që është më përpendimore dhe se pranon realitetin e ri të ndodhur tani në Ballkan. Po flasim pikërisht me krijimin e shtetit të Kosovës. Dhe ne gjithë jemi të vetëdijshëm dhe e dim se forcat politike aktuale që janë pjesë e parlamentit të Serbisë janë edhe më radikale se vetë Vučići. Biles në disa raste kam pasur dyshimet e mia dhe vazhdoj të kem dyshimet e mia se pikërisht linja e Vučićit që në proceset e fundit apo në takimet e fundit u duk shumë më përpendimore dhe sikur kishte një thyrje apo një ndarje me Rusinë e bëri që të kemi një revolt kaq të fuqishme kundër tij. Dhe prapse i qëndroj mendimin se në politikat ndërkombëtare dhe në përgjithësi me atë çfarë duke ndodhur dhe po ndodh tani, prapse Vučići marrë në krahasim me forca tjera politike është më afër perëndimit se sa të marrim shembull forcat të tjera. Ka folur shpesh për shërbimet huaja të përfshira në këtë që po ndodh në Beograd. Po është folur shumë dhe në qoftë se ka forca të tilla, unë mendoj se forca të tilla mund të jenë vetëm nga Rusia dhe unë mendoj se njëri nga njerëzit që ndoshta në një afërm të afërt që do të dalë që ka gisht në këtë pjesë do të jetë edhe një i afërm i Vučićit që në këtë rast është Vulini, njëri nga njerëzit më të gëzuar të Rusisë dhe Putinit. Pra Vulin po punon kundër tij? Është shumë e mundshme që në prapavi të jetë edhe ndikimi i tij së bashku në qoftë se të vim te një momenti kur të kemi dorëzim apo edhe largim të Vučićit nga posti i tij, do të jetë Vulini ai që do të jetë në prapaskenë. Por nuk e ka mbështetje popullore, të paktën nuk kemi parë një tifozëri popullore politike për të.
është shumë është e vërtet, në qoftë se marrin mbështetjen popullore, ne dimë fillim se presidenti aktual i Serbisë Vučići ka dikun të 70% të popularitetit dhe kishte numrin e madh të votave, mirë po pak knatësit janë duke u shfaqur në periudhën e fundit, sidomos nga gjysmë, po mund të themi nga vera e vitit të kaluar, për të kulmuar pastaj me problemin e Novi Sadit e për të vazhduar deri në ditët e sotme. Me atë çfarë tani po jemi duke e parë dhe duke e ndjekur. Ne ju thoni se nuk e kemi popularitetin apo mbështetjen Vulini, mirë po nuk jemi ne në balë të protestave, nuk jemi duke parë asnjërin edhe nga forcat kryesore opozitare të Serbisë, pra që kryesisht janë po bëhet fjalë për student dhe shoqëri civile, mirë po në fund të fundit edhe në qoftë se presidenti do ikën dhe do kemi gëzim të ndrrim të pushtetit, aty do vinë në pyetje subjekte politike dhe forcat e reja politike që në horizont nuk duket se kemi krijim të një force të reje politike, apo nuk shihet në horizont një forcë që do t'i përmbledhte protestuesit e tanishëm në një front të ri. E qartë. Megjithatë, Besnik ka pasur sot në mëngjes, ka qenë djali Trumpit i cili ishte në vizitë pra në Beograd, ka publikuar këtë podcastin që ka zhvilluar me presidentin serb, tërthorazi përmendet edhe Kosova pashmangshëm, përmendet roli i Serbisë në disa etapat të fundit politike. Si u bë që kur erdhi, sepse e dim që janë anuluar disa prej samiteve, panajireve të ndryshme që ishin planifikuar të bashin në Beograd. Dhe si u bë që megjithatë nuk kishte asnjë problem për djalin e Trumpit në aspektin e sigurisë dhe turmës të vente në Beograd? Djali i Trumpit ka qenë edhe Donald Trump Juniori, ka qenë edhe para zgjedhjeve amerikane, do thot në Beograd, ka pas një takim me njerëzit më të pasur në Serbi, do thot më të kamur, për shkak se kjo është relacioni administrata Trump, familja Trump kanë kësi qasje kontraktuale, biznesore, dhe kjo është më shumë se në rregull, për shkak të Ballkanit Perëndimor, për shkak se cili shtet nuk do t'i donte investimet amerikane, investimet korporatës Trump e kështu me radhë. Kur ka qenë herën e kalume para zgjedhjeve, ai ka qenë shumë i ashpër, duke thënë që Angela Merkel, kancelare e Gjermanisë, nuk na kalon neve me pajtu juve me fqinin e juve Kosovën. Do thotë kjo është një deklarat. Ka akuzuar Gjermaninë. Kjo është një deklarat bomb e Donald Trumpit Junior, për shkak se administrata Trump nuk ka dilema për raportet Por e kishte kundërshtuar Gjermania në atë kohë propozimin për çështje territoriale, nëse nuk ishte nga vetë Trumpi, por ishte nga vetë Trumpi, ajo tashmë është vërtetuar, mi po në atë kohë është përfolur me të madhe dhe Gjermania kishte qenë kundër për shkak se gjithmonë evropianët e kanë frikën e domino efektit në Bosnjë e Hercegovinë, pastaj mund të hyjë ky domino efekt maljet e zime. Pa tjetër, dhe Kroacisë se është antare e NATO-s edhe Bashkimit Por Gjermania sot ka ndryshuar mendim sa i përket rastit Ukrainës dhe zgjidhjes territoriale, ta zëm për shembull, siç lëviz politika, vetëm po e marr si shembull. Siç lëvizin politikat dhe kjo është arsyeja që vizita e Donald Trumpit Juniorit para zgjedhjeve ka qenë shumë e rëndësishme edhe për Kosovën, për shkak se ai flet në kontekstin ashtu siç është realiteti në terren. Dy shtetet të pavarura të cilat duhet të bëjnë paqen. Dhe natyrisht në podcastin e tij ai flet edhe për çështjen e marrëveshjes së famshme të Washingtonit mes Kosovës dhe Serbisë, për shkak se kjo është indikacioni i parë i madh që administrata Trump dyshi e presidentit Donald Trump do të interesohet një ditë dhe do të thotë çka po ndodh me marrëveshjen e Washingtonit, çka ka bë Kosova në implementimin, në zbatimin e marrëveshjes së Washingtonit, për shkak se Kosova e ka marrë senin kryesor nga ajo marrëveshje, ndonse ishte stilit ekonomik, njohjen nga Izraeli, e cila është e jashtëzakonshme në aspektin e njohjes ndërkombëtare të shtetit, për shkak se mos ishte ajo njohje për 4 vjet qeveria e kryeministrit aktual, jo që solli ndonjë njohje, po asnjë një organizatë më të thjeshtë ndërkombëtare. Dhe sot kemi këto penalizime që i kemi nga i kemi nga Bashkimi Evropian, të cilat as që që mund të hiqen, për shkak se Bashkimi Evropian tash duhet secili me çu dorën 27 prej tyre dhe me u heq këto masat ndëshkuese që quhen kështu, por janë sanksione. Përndryshe Hungaria thot jo.
Hungaria sot i tha po planit për sanksione ndaj Rusisë, më në fund, por nuk i thot jo, për shkak se kjo është, do thot, e bën për një gjatë të madhe e thot po, kurse për Kosovën thot jo, dhe këta të mbajt nuk i bëjnë presion fare. Një situatë që natyrisht urojmë të përmirësohet sa i përket politikës së jashtme dhe gjithashtu edhe antarësimit të harruar në disa prej organizatave që dikur u premtoheshin se do të ndodhin, por për fund uli po kthehemi edhe një herë tek çështja në Serbi, te situata atje, e tha edhe vetë Besniku, mediat të afërta me Vučićin e kanë detyrë që ta portretizojnë se sa i rrezikuar është presidenti serb. Megjithatë, duke ditur se Serbia të kaluarën ka pasur ekzekutime të politikanëve, si e sheti? Mund ndodhi gjë e tillë? Po, këtu në këtë rrafsh vetëm mund të spekulojmë, nuk është diçka që nuk mund të ndodhë, ka mundësi edhe të ndodhë. Nuk është e largët viti kur pikërisht në Serbi kemi pasur vrasjen e kryeministrit të atëhershëm Đukanovićos, po gabohem me emrin. Një gjë e tillë shumë lehtë mund të ndodhë edhe me presidentin Tadić. Mirë, po unë mendoj se gjërat e tilla nuk duhet të na preokupojnë shumë, janë çështje të brendshme të Serbisë, në të cilat ata duhet merren vetë dhe ne urojmë që... Po, shpesh nga ka preokupuar nëse kjo situatë atje do t'i ndihmonte Vučićit që ta gjuante topin për ta destabilizuar të zëmë Kosovën, siç ka bërë të kaluarën. Po, pikërisht, sepse edhe për të kujtuar, ka edhe Serb nga veriu që janë nisur atje, duket se janë 200-300. Besnik apo jo që do të shkojnë në mbështetje? Ma shumë se 500 veta, të cilët tashmë kanë shku, madje dyshohet që ka edhe kryetar komunash të Kosovës, të cilët kanë shku, do të të komunave me shumë i serbe, të cilët përqëndrojnë pranë presidencës dhe po i bëhen mbrojtje e gjallë. Ku qëndron Vučići nesër? Gjatë protestave ku ka qenë? Lule një moment falë? Gjatë gjithë kohës, ai qëndron në zyrën e tij. Qëndron në presidencë? Qëndron në presidencë, mirë po, prandaj, a i mbron veç e pati alibi. I takoj këta studentat të cilët po i rinë para këtyre studentave, gjithmonë në thonjë, për shkak se janë studenta, janë njerëz të rekrutuar nga strukturat e tij, a ju thot që po ju lust të ndërpreni që të shtunën nesër, pra të shkoni në shtëpi. Ata dolën në orën 12. Tha sot që nuk e dëgjojnë Vučićin, po na kena me qëndru në parkun pranë presidencës dhe kjo arrit rrezikshmërinë e një përleshje mes protestuesve, studentëve edhe këtyre këtyre tjerëve të cilët po protestojnë kundër pushtetit e tij dhe kundër sistemit mafiozo politik që ata thonë se e ka bo Vučići që 13 vjet, mund të ketë përleshje. Prandaj, Gjendarmeria serbe është në alarm, pashtu bashkë me ushtrinë, dhe është një gjë shumë interesante, pashtu pas shumë kohëve, sot në Serbi janë ndalu lëvizja e trenave, do thotë komunikacioni hekurudhor është për shkak se kjo kompania hekurudhore thotë që në mëngjes i ka thirrë dikush, nuk ka folë mirë serbisht, që shtojnë ata, që pretendojnë, dhe ka thënë se ka disa eksploziv në hekurullat e Serbisë, prandaj ata e kanë përsot, me gjasë edhe për nesër, veç e kanë dalë transportin. Dhe kjo për pa mundësuar lëvizjen e njerëzve për t'i bashkangjitur protestës. Faleminderit Besnik shumë për gjitha këto super informacione që na ke sjellur. Urojmë shumë që Kosova të di dhe të manovrojë mirë në këto situata të ndryshme gjeopolitike. Luli, fare në fund jemi një koment përmbyllës të shpejt, lutem. Po jo, unë vetëm desh që rikthehem sërish ato dhe mos merrem, mos preokupohemi shumë me problemet e serbëve dhe të Serbisë, po të përqendrohemi të jemi shumë vigjilent në ruajtjen e sigurisë sonë kombëtare. Pra është momenti kur të gjitha institucionet e sigurisë në Kosovë duhet të jenë vigjilencë më të lartë të tyre në mbrojtjen nga sulmet e mundshme apo nga aktet e mundshme terroriste, të cilat bëhen për të tërhequr vëmendjen nga Beogradi dhe për të rikthyer nga Kosova. Se kur është çështja e Kosovës, të gjithë serbët janë në një linjë të përbashkët. Ndërsa sa i përket pjesës së atyre që janë bashkuar Vučićit në mbrojtje apo të cilët janë vendosur tani më para presidencës së Serbisë, janë pikërisht nga lista srpska, nga lista serbe, e cila mori 9 mandate këto zgjedhje në Kosovë, Luli, kështu që nuk është edhe jo indikative. Dhe kur po flasim për Serbinë, ne nuk po ja çajm hallin, ne po i druhemi situatës që mund të reflektohet tek ne, besoj më ke kuptuar drejt. Faleminderit Luli shumë. Janë ata për të kthyer borxhin ndaj Vučićit për të gjitha veprimet e tij që i ka bërë në Kosovë për listën serbe dhe për serbët në përgjithësi. Faleminderit.
Knaci të të keshim program. Faleminderit të një Besek Tahirit, faleminderit të avokatit Spartak Ngjela. Shputemi tani me pak publicitet dhe rikthehemi me një temë që prek një ish banore të një produkti që është transmetuar në Klan Kosova, saktësisht Big Brother VIP Kosova. Ka qenë Anisa Veseli, e cila ka akuzuar edhe produksionin se madje duket se edhe ka paditur, por që në fakt për të qenë të qartë në këtë rast, Klan Kosova, produksioni VIP Kosova, ka qenë thjesht një ndërmjetësues në mes të Anisa Veselit dhe spitalit. Por nga spitali, nga klinika, na vinë sot në këtë studio për të thënë të vërtetën mbi gjithë gjendjen shëndetësore të Anisa Veselit, nëse ajo me të vërtetë ka pasur nevojë për një operim apo jo. Kthehemi vetëm pas pak në detajet.